Mbrapa, pse vjen mbrapa? Sali Berisha e mban Edi Ramën në pushtet. Ku i kanë mendoj kokës ata? Janë politikanë, o domethënë njerëz që merren vesh nga politika, ata që vjen mbrapa apo janë numëror topi që i marrin, u thonë, se do të bëjmë xhiro bulevard dhe vend bulevard. Jo, zotëri. Dhe Edi Rama, po, lutem, Edi Rama e akuzoi protestuesit për sjellje vandale, kriminale të tjera. E harroi 21 janarin dhe atë ta u land ballën që hipi mbi kangjella dhe sulmoi policinë e shtetit. I harron ato shoku e di. Kanë pa pyetyer më, këta ta bëjnë dobicin e ta lënë derë. Prandaj po ptallen sepse janë të dy një lloj. Dhe kanë mashkove tashkova, ma hipe ta hipa. Kështu bëjnë me Sali Berishën, po Sali Berisha atë e mban pushtet. Dhe ka përgjegjësi politike, morale, qytetare, njerëzore që Sali Berisha nuk e dorëqen dhe qëndron akoma me qëllim që të vazhdojë të qëndrojë dhe Edi Rama në pushtet. Në këtë rast, a e shpjegon, pra sipas argumentit tuaj, a e shpjegon në këtë rast se Berisha mban në pushtet Edi Ramën, nisur edhe nga rasti i asaj që po ndodh në Velipoj, ku opozita nuk duket gjëkundi atje, ku banorët janë duke mbrojtur me thoj pronën e tyre? Shumë kërkoke i nderuar gazetar, kërkoke shumë nga Berisha ti. Po Berisha është në tav me atë oligarkun që kërkon të marrë tokat e atyre në Velipoj, me Bashkim Ulej. Berisha ka bizneset përbashkëta me të, ka kështu shkulla, çfarë s'kan ndërtuar, të tëra bashkë kanë bërë, dhe nuk vete. Ka që gjë, këta demokratët nuk e kuptojnë, nuk e shohin. Ata të rjollit çfarë janë ata? Serbian apo shqiptar? Unë atyre u dërgoj një përshëndetje këtej se nuk kam mundësi të shkoj të vete atje të marrë pjesë bashkë me ta në protest, sepse kam punët e mia, por jam në çdo moment me ta bashkë. Dhe i përshëndes dhe i falenderoj dhe më ngjallën shpresën që malsorët e Shqipërisë pas kanë lënë pjellë mbrapa. Nuk u ka vajtur puna dhe gjaku i tyre që kanë derdhur në shekuj për mbrojtjen e trojve. Pas kanë lënë pasardhës. Dhe i falenderoj. Edhe gratë janë më trime se sa burrat e pjesës tjetër të Shqipërisë atje. Dhe gratë janë sokolesha. Dhe unë nga ekrani juaj i falenderoj, ju uroj një fitore sa më të shpejt, se ata në fakt nuk luftojnë me Bashkim Ulën. Ata luftojnë me drejtësi. Ata luftojnë me Edi Ramën, direkt me Edi Ramën. Direkt me Sali Berishën. Janë të dy bashkë atje që mbështesin Bashkim Ulën. Pra, aty po bëhet ajo katrahur edhe ajo poshtërsi që nuk ngrihet. Unë do të doja që t'u tregoja juve i nderuar gazetar një gen plan të cilin ata zyrat e hipotekës në Tiranë para ca vitesh e kanë falsifikuar dhe kanë quajtur pronën time, atje kanë quajtur pronë shtet. Pastaj u detyruan kur unë tregova origjinalin e quajtën e pranuan që ishte bërë gabim. Mirë po ai gabim që e bërë me usallar, me specialistë të hipotekës, që janë topograf, që din edhe që bëjnë skemat e pronave i bëjnë normale, do më thënë të ligjshme. Pra deri këtu arrin, kur e kanë bërë për atë pronën time atje, nuk do ta bëjnë për prona kaq të mëdha dhe për vende që krijojnë ngrënë resorte. Jo, zotëri, jo. Atje janë të gjithë politikanët shqiptarë me Bashkim Ulej, se të tëri ka ushqyer, i ka kuar Bashkim Ulej, edhe po i konë natë ditë për ditë. Unë do të thoshe atyre policëve për privat, do të thoshe atë kënë kujdes, mos prekën popullin. E panë që populli është ngritur dhe ka urrëtie dhe ka në kundërshtim lidhje me atë që mbrojnë ata, t'ja pindorëqen tikit. Nuk hanë ato lekë që u jep Bashkim Ulej atje duke u përplasur nga qytetarët e rjollit. Se do përplasen dhe do ta marrën atë që kërkojnë, po që të venë kurban për Bashkim Ulej, qofshin ata që janë. Sa do që t'i paguaj Bashkim Ulej. Pra tikin një orë parë të largohen andej, të mos përplasen me qytetarët, të mos godasin njeri dhe ndërkohë bëjnë thirrje policisë shtetit. Jeni kthyer në mbrojtës të hajdutëve.
jeni kthyer në armë në dorë të grabitësve, të pronave dhe të punëve të shqiptarëve. Hiqni dorë, zotëri, largohuni, jepni dorë heqjen, mos u përplasni me qytetarë shqiptarë, mos u përplasni me pronarët e tokave. Nuk kanë dalë ata, asë rëzojnë Saliun, asë rëzojnë Edi Ramën. Kanë dalë atje dhe mbrojnë tokën e tyre, tokën e të parëve të tyre. Toka mbrojt me të tëra mjetet, zotëri. Dhe unë se kuptoj, pse nuk vazhdojnë që t'i nxjerrin të tëra mjetet që mbrojnë toka, si që mbrojtur historikisht. Madje ka pasur dhe ka pamje që kanë dalë ditën e sotme ku tregohen oficer të policisë veshur civil, të cilët kalojnë edhe kangjavat në shtëpitë e banorëve të Rjollit, duke terrorizuar natën. Edi Rama, po themi, çfarë ka gjetur që ka shkuar në këtë pikë? Ndalojmë çik, i ka ardhur fundi, po më dëgjojnë çik mua. Kanë hyrë si ajdut, si kriminal, si vrasës, jo si policist, si policë të shtetit. Brenda shtëpia ka azil, zotëri. Trualli ka azil, nuk e prek dot. Kush je timur që hyn tjetër i dhunon shtëpinë? Po këta kanë mësuar se nuk ka hyrë gjëm në këmbë. Të njëjtën gjë bën 4 oficerë të policisë të Belenës para 4 vjetësh në Kurvelesh, të cilët janë në ndjekje penale sot që të 4, dhe që prokuroria kriminale bashkë me ta nuk i çon në gjykatë, që megjithëse ka urdhër nga gjykata e apelit, ka vendim që të studiohet, të thellohen hetimet. Pra, e kupton, ky e ka ngritur administratën me bazën e hajdutëve dhe të krimit, nuk e ka ngritur administratën në bazë të ligjit. Kush je timur që shkon në mes të natës dhe në mes ditës, shkon në shtëpinë e fshatarit, e qytetarit atë dhe i hyn në trollin e tij. Duhet të bëjnë mirë llogaritë, o zotëri, u them prapë policëve atje, o idiot, nuk jeni polici, jeni idiot që shkoni edhe hyni në shtëpinë e tjetrit. Pa një vendim prokurori, pa një vendim gjykate, ku shkoni? Ku shkojnë? Si marrë vesh ku shkojnë, po i pyes. E pyes atë drejtorin e policisë Shkodrës. Është mirë namën të koksai. Ku i dëgon policët? Zoti Islami, ju thatë se Edi Rama me shumë gjasa brenda marsit mund të rrëzohet nga pushteti dhe ka sinjalet forta kryesisht nga Gjermania ku i kanë treguar, po themi, i kanë vendosur kufirin tek thana sa i përket procesit të integrimit dhe i kanë kërkuar që të luftoj vërtet korrupsionin siç është në rastin e Belinda Ballugut. A mendoni se Edi Ramës mund t'i vi vërtet rrëzimi nga pushteti pikërisht nga Gjermania dhe në këtë rast, po themi, shkapur ose ka kryetur keq me mielin e Gjermanit? Shiko, ne 2 vende kemi në Europë që janë dashamirës dhe kemi rënjë të përbashkëta në Europë. Gjermanët dhe austriakët. Pra që janë pak a shumë janë njëjti popull. Kemi dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Problemi është që Edi Rama përfiton tani sepse Amerika është e zënë me problemi me çështjen e lindjes mesme me Iranin dhe me Izraelin. Po ajo është një temë të cilën nuk kam qejf ta diskutoj sepse kam mendimet e mia, pretendimet e mia, nuk më pëlqen të diskutoj atje. Ndërsa për Edi Ramën, ata kanë thënë troç, shkurt, prerë, qartë, qëro nga pushteti ka. Shqip. Dhe ai e di këtë gjë. Deri tani nuk kanë njohur zgjedhjet këto të tëra, por ata nuk dojnë që të krijohet në Shqipëri, të krijohet katrahur dhe kësaj i trëmben, jo i trëmben, kësaj i ruhen. Dhe këta të dy qetë e parmendës, qoftë Salihu, qoftë Edi Rama, i krisht atë duan të bëjnë, të krijojnë katrahur që të thonë, ja e shikon, na erdhi nga revolta e popullit të rrëzimi, jo do të ri. Nuk do t'u japin atë kënaqësi. As Evropa nuk do t'i lërë që të bëjnë në shtatë të dytë, as Amerika. Të mos presin fare. Po t'ikin si djemë të mirë që janë, të venë në djallë nga kanë ardhur, edhe të lirojnë popullin shqiptar të jetojë i lirë në Shqipëri. Sepse qenia e këtyre të dyve në krye të politikës shqiptare pengon ardhjen e emigrantëve në Shqipëri. Ndërkohë, nxit posatisjen e vendit nga punëtorët, nga rinia, nga ardhmja e vendit, nga inteligjenca, nga të tëra. Pra këta janë kriminal, janë antikombëtar, të dy.
Avokat Edi Rama tha se Belinda Balluku 3 herë ma kërkoi dorëheqjen, por pas kësaj kërkese për dorëheqje, ai shkoi dhe shkarkoi vet. Si e shpjegoni ju këtë rast? Vërtet e besuat ju, vërtet e besuat që ta ka dhënë dorëheqjen e 3 herë dhe nuk e la kyja, të lutem se po ti je je personalitet të pak që gazetarisht, po ta them troç fare. Si e pranon të këtë edhe ma thua moj që ka thënë, pas ka thënë, që ajo ka dhënë dorëheqjen. Ai Po e bëj si konstatim atë që ka thënë. Po mos e besoni u zotëri, mos ma thoni mua të pak, se ma caron nevrat mua kur më thua që ka dhënë dorëheqjen. Fakti që unë e konstatoj nuk do të thotë se e besoj. Të paktën mos ma thuaj mua. Ai është mashtruesi më ordiner që mund të ketë. Ai është mashtrues si ata, nuk lozën ata. Këtu papasi, aty papasi, ku është papasi, ata lozën me letra. Bijosçi, me ato kartone. Është till gënjeshtar ai, till mashtrues, ai s'ka karakter, ai s'ka personalitet. Ai është bërë tani, është bërë si parjela me thonë Tiranë, të mos përdorur në fjalë tjetër. Po në këtë rast, çfarë pret Belinda Ballukun? A do të lejoj kuvendi që asaj të hiqet imuniteti dhe më pas s'pak të veproj për të arrestuar? Nuk do lejoj kuvendi, i thaj ka sa jep dorëheqjen, i tha asaj, po për të arrestuar nuk do lejoj. Janë bashkë ata. Janë bandë, morband, hajdutës që të jenë bandë kriminellit që kanë uzurpuar politikën. Hanë shqip shqiptarët apo nuk hanë shqip. Janë bandë kriminellit në kryet të shtetit shqiptarë. Janë bandë kriminellit të ndërsyer nga Sorosi për të shkatëruar Shqipërinë dhe për të aboshatisur Shqipërinë. Atë funksion kanë, atë detyrë bëjnë, atë detyrë kanë marrë. Po në këtë rast, a mendoni se Belinda Balluku ka prova kundër Edi Ramës që mund ta shantazhoj, mund ta kërcënoj apo ta zhys një herë e mirë? Lidhur nisur nga deklaratat ose mesazhet që ka dërguar ajo, që i ka thënë, po e përsëris prapë se kam thënë tek emisioni juaj. Ajo ka thënë që unë nuk do të lejoj ty që të më bësh mua atë që baba yt i bëri gjyshit tim. Pra i kanë zhveshur shpatat ata, ka mbaruar ajo punë. Do të theksoj edhe një herë keqardhjen time për mamicën, që tha, ky është Skënderbeu i Shqipërisë. O zoti i madh. O zoti i madh, vetë e thot, ky është Skënderbeu i Shqipërisë. Dhe shikojini marrëdhëniet e këtij me oligarkët dhe me ndërtuesit. Kanë bërë një kelbësir atë, një turp të botës, një kokë që s'ngjan me kokë njeriu, po ngjan me kokë tjetër, në qendër të Tiranës, krah Pallatit të Kulturës, dhe deri aty ka arritur sa të përjetësoj surratin e tij atje. Unë mendoj që ajo ndërtesë do të shkatërrohet kur, se që janë shkatëruar shumë ndërtesa të tjera, sepse nuk ka vend një ndërtesë e tillë dhe një projekt të tillë në qendër të Tiranës. Megjithatë, se bota ka parë shumë diktatorë. Po ky nuk është diktator, o zotëri, nuk është diktator ky ja. Ky ka mbetur pushtetin në dorë dhe ky është një aventurier. Ai duhet aventurier, se ta dim shumë. Zot Islami, ju e përmendët Elisa Spiropalin dhe shkarkimin e saj, po ju si mendoni, cila është arsyeja konkrete që Edi Rama e shkarkoi Elisa Spiropalin, apo duke qenë se ishte një rivale Belinda Ballukut, duke shkarkuar Belinda Ballukun, Elisa Spiropali ishte një dëm kolateral në këtë rast? Jo, e shkarkoi se ajo se pa aftë fare, ajo është që përlin la prake o vlatë, që ajo për diplomate mërë që bëni kështu. Po pse Edi Ramës i intereson nivelli i diplomacisë shqiptare? Po jo dhe të diskreditohet në botë, si po diskreditohet gjatë mbretërimit asaj në Ministrinë e Jashtme, është turpo, janë turpe. Ore këto që bënë Shqipërinë nuk kanë të kaluar, nuk kanë në analet e diplomatisë botërore. Të marrë si një vajzë nga në haltë sajnë, punë sajnë, temi atë që është me kërkesë normale për të marrë pjesë në politikë, po jo ti ngarkosh atë punë dhe atë detyrë dhe atë pozitë të cilën ajo nuk e ngrëdot. Jep një barë
i jep Gomarit barën e Deves, e kupton, nuk ka bërvaki kjo, vetëm Shqipëri do. Mirë po, Edi Ramës i duhen njerëz të paft, sepse bazohet gjithnjë në postulatin kriminal, më mirë një Gomar besnik se sa një ministër të dëgjuar. Dhe pikërisht këtë ka zbatuar Edi Rama sot e kësaj dite.